Fillimi i hartimit të planit të menaxhimit të integruar për parkun kombëtar në Butrint u prezantua sot në sallën UNESCO të Muzeut Historik Kombëtar. Po çfarë parashikon plani? Përfaqësuesi i kompanisë fituese, David Prince, gjatë shpjegimit të tij u shpreh se plani parashikon të adresojë çështjet të cilat janë të mbartura nga e shkuara dhe nga ana tjetër të jap një zgjedhje mbi kontekstin e ri të krijuar mbi ligjin e trashëgimisë. Ndërsa Ministri i Kulturës shpjegoi më gjerësisht mbi këtë projekt. Kompania Prince & Pearson në bashkëpunim dhe me University College of London u përzgjodh me një ekip ekspertësh të nivelit ndërkombëtar. Kjo nisëm vjen në kuadër të ligjit të ri i cili parashikon si risi krijimin e fundacioneve kulturore. Fondacion kulturor nuk është biznes, është formul jo fitimprurse, që do të thotë të gjitha të ardhurat e parkut kombëtar të Butrintit të mbeten brenda parkut për ta ruajtur, për ta zhvilluar atë. Por ku do të ndalet më shumë puna në hartimin e këtij plani? Bëhet fjalë për një plan të integruar menaxhimi, i cili duhet të ruajë atë që në fakt shekujt na kanë lënë, bashkëjetesën perfekte të natyrës me veprën e njeriu. Është një plan menaxhimi i cili jo vetëm do të ruajë territorin, por do të potencojë atë që janë burimet natyrore, por edhe financiare të parkut të Butrintit në një mirë administrim të tij. A do të ndiqet ky model edhe për paqjet e tjera kombëtare? Sigurisht ai është një model i aplikueshëm për të gjithë. Edhe për të dhënë garancitë maksimale, ligji parashikon krijimin e një fondacioni të tillë me ligj të veçantë në parlament. Kjo është vetëm faza fillestare e hartimit të planit menaxhues, por a mund të nënkuptojmë më shumë specialistë huaj në zbatimin e këtij plani? Parku i Butrintit është një sit ndërkombëtar, është trashëgimi botërore. Edhe është në interes të një siti të tillë, po unë besoj që në interes të çdo siti të trashëgimisë kulturore shqiptare është që ne të tërheqim gjithmonë ekspertizën më të mirë. Pas në shkrimit të marrëveshjes, hartimi i planit të integruar do të financohet nga Fondacioni Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim. Vlera në total është $250,000, ndërsa hartimi i tij do të zgjas 7 muaj. Duke nisur nga tetori deri në prill të vitit 2019.